Mirëmbrëma, jeni me lajmet në Klan Maqedoni. Një veturë tipit Audi u doq në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme. Fillimisht u raportua se vetura në fjalë ishte e zëvendës kryeministrit Artan Grubi, por vetë ky, përmes një shkrimi në rrjetet sociale, tha se vetura e djegur është e shokut të tij dhe se gjithë ngjarja ka ndodhur për shkak të profesionit që ushtron Grubi. Ai quajti qyqar sulmet ndaj tij. Në vend ngjarje pastroheshin mbetjet e veturës së djegur. Në orën 3:30 mëngjesit, në rrugën Strumiçka në Çajir, nga persona të panjohur, i është vënë flaka veturës së tipit Audi. Nga MPB njoftuan se vetura e djegur e tipit Audi është në pronësi të shtetasit BL, 35 vjeçar nga Shkupi. Në sektorin për punë të brendshme Shkup është raportuar se rreth orës 3:30 të mëngjesit në rrugën Strumiçka ka shpërthyer zjarr në automjetin e udhëtimit Audi me targa të Shkupit në pronësi të BL 35 vjeç nga Shkupi. Zjarri është shuar, nuk ka të lënduar, ndërsa kontrolli është kryer nga ekipi inspektuesi SPB Shkup. Fillimisht u raportua se vetura e djegur ishte e zëvendës kryeministrit Artan Grubi, por vet Grubi përmes një statusi në rrjetin social Facebook tha se vetura e djegur është e shokut të tij dhe se gjithë ngjarja ka ndodhur për shkak të profesionit të tij. I kërkojnë ndjes të gjithë fqinjeve të minë në lagjen ton për shqetësimin e madh që e përjetuan mbrëm para ndërtesës ku jetoj, për arsye të profesionit tim. I kërkojnë ndjes edhe shoku tim dhe familjes së tij për dëmin e shkaktuar vetëm për arsye të profesionit tim. Në politikë jam për të shërbyer dhe për të lënë gjurmë me punë me vepra, e jo që të më terrorizohet familja, fqinjët dhe shoqëria. Kërcënimet e vazhdueshme dhe sulmet e njëpasnjëshme i konsideroj si qyqare dhe tinzare, por unë nuk e kam ndërmend të ndalem dhe të zbrapsem nga puna dhe realizimi i pritshmërive të qytetarve. Shkroi zëvendës kryeministri Grubi në profilin e tij në Facebook. Nesër presidenti i shtetit Stevo Pendarovski do të zhvillojë një vizitë zyrtare në Shqipëri. Me ftesë të presidentit Bajram Begaj, Pendarovski do të vizitojë bashkinë e Pustesit dhe të Pogradit. Me ftesë të presidentit të Shqipërisë Bajram Begaj, ditën e nesër me presidentin e Maqedonisë së Veriut Stevo Pendarovski do të zhvilloj vizitë zyrtare në Shqipëri. Të dy presidentët do të zhvillojnë një vizitë në bashkinë e Pustecit, ku të shoqëruar nga autoritetet vendore të bashkisë së qarkut të Korçës, do të vizitojnë qytetin e Pustecit dhe do të takohen me përfaqësues të pakicës kombëtare maqedonase në këtë rajon. Gjithashtu të dy presidente do zhvillojnë një takim dy palësh dhe do të vizitojnë shtëpinë muzeje Terios Pase në Golomboç. Më pas të dy presidente do të vizitojnë edhe disa prej atraksioneve turistike të Pustecit dhe vijojnë për një vizitë të shkurtër në qytetin e Pogradecit. Vizita e radhës e Pendarovskit në Shqipëri është dyta brenda mandatit të tij si president. Deputetët votuan ligjin për marrëdhënie detyrimore, atë për përmbarim dhe për shoqëri tregtare. Pushteti akuzon opozitën për mos përkrahje, sidomos në çështjen e kamatave dhe harxhimeve të kredive të shpejta që sipas tyre zhysin qytetarët në borxhe. LSDM ka akuzuar sot deputetët e vëmëro të PMN-së dhe ata të Levicës sepse sipas tyre nuk kanë votuar për heqjen e kamatës dhe shpenzimeve për kredite shpejta. Sipas deputetës së LSDM-s Lidhia Tasevska, vëmëro ka treguar fytyrën e saj të vërtetë të papërgjithshmërisë dhe destruktivitetit. Pratenicit e ODP MNE, zajedno së pratenicit e od Levica. Deputetet e vëmëro të PMN-së së bashku me deputetet e Levicës nuk i kam përkrahur ndryshimet në ligjin për marrëdhëniet e detyrimeve, ligjin për përmbarim dhe ligjin për shoqëritë financiare. Me këto ndryshime i dhan fund borxhit robërues dhe pasurimit të individëve dhe grupeve në kurrizin e qytetarëve. Tash tutje interesi nuk do të lejohet të kaloj shumën e borxhit kryesor. Kostot e ashtu quajturës kredi të shpejt nuk do të lejohen të jenë më të larta se 60% e shumës së kredisë dhe ne e kemi ulur parashkrimin nga 10 në 5 vjet. Votimi i këtyre ligjeve, sipas Tasevskës së LSDM-s, është në interes të qytetarëve të cilët prej kohësh kanë kërkuar rregullimin e kësaj çështjeje dhe janë në drejtim të mbrojtjes së standardit të tyre ekonomik. Sot ka nisur pastrimi i deponisë në komunën e Shutorizares që me vite kanë ngulfatur banorët e kësaj komune dhe zonat përreth. Kryetari i komunës Kurto Dëdush theksoi se nuk do të lejojë në të ardhmen të krijohet një deponi e ngjashme.
Kështu duke i vetëm para disa muajve të ponia në komunën e Shutorizares, e cila jo vetëm që ndote i ambientin, për shqetësonte edhe banorët të cilet jetonin për rreth kësaj deponie. E sot pam që kishte filluar pastrimi kësaj deponie. Kryetari kësaj komune, Kurto Dudush, tha që edhe pse është një hapësirë e madhe e mbushur me mbeturina, brenda një kohë të shkurtër do të mundohen që të pastrohet të gjithë deponia. Sot ka filluar pastrimi i deponisë që nga ora 5 e mëngjesit për shkak të temperaturave të larta. Andaj edhe pastrimi ka filluar më herët dhe mendoj që një pjesë të madhe do ta pastrojmë brenda një ose dy javë, sepse siç dihet është e mbushur e gjithë deponia. Kështu që brenda kësaj kohe mendoj se do të pastrohet e gjitha. Si shtoi Dudush, pas pastrimit të tërësishëm të deponisë, komuna do të mundohet që njëjta situatë të mos përsëritet, duke kërkuar që për këtë të ndihmojë edhe qyteti i Shkupit. E përderisa prodhuesit e instrumenteve artizanale janë gjithnjë në zhdukje, Furkani Islami nga Tetova me profesion profesori gjuhës angleze, zanatin e punimit të defit dhe shumë instrumenteve tjera muzikore e ka trashëguar gjenerat pas gjenerate. A i thot se ende i ruan teknikat dhe metodat unike për krijimin e këtyre instrumenteve. Çdo zanat është mirë. Një mirë po edhe shkollën e kom vazhdu edhe zanatin, se kom la. A do e trashigojsh? Po, pa qeter. Tek djemta apo tek vajzat? Po, inshallah. Furkan Islami nga Tetova është profesori gjuhës angleze. E zanatin e punimit të defit dhe shumë instrumenteve tjera muzikore e ka trasheguar gjenerat pas gjenerate dhe ende i ruan teknika dhe metodat unike për krijimin e këtyre instrumenteve. Edhe pse procesi i punimit është i gjatë dhe kërkon shumë kujdes dhe aftësi artizanale, dyqani i trasheguar i Furkanit nuk do të mbyllet edhe për një gjenerat tjetër. 1951, me të nkani ka fillu po, bo apqaktu, në këtë dyqan, këtë vend, edhe që afrës 72 vjetë, 73 vjetë. Kom njës dhe më tëmë prej 16 vjeqarë, për di 17 vjeqatë edhe kondikon, kur isha në shkollë mesme. Kom njës shkollë në mesme. E ke kryi shkollë, ke arë? Po, bas shkollës, bas ligjeratëve, kom qenë këtu. Edhe prej atërës si jem dalë? Prej atërës, po, si jem dalë. Edhe vazhdoj, bas fakultet, kur vri, prej punës, bas drejke, jem këtu. Pavarësisht zhvillimit e teknologjisë dhe ndryshimeve, defi i punuar në mënyrë artizanale mbetën një thesar i trashëguar që vazhdon të prodhohet në dyqanet e vogla artizanale në Tetovë. Nuk kam betë si thash prej në fillim, betë qumë pak kam betë, ndash në Tetovë, ndash ose në Shkupë, qëtër vend, me drunë që ka punojnë, në më thanë së kam betë shumë, vetë Tetovë ka 2 ose 3. Po për afërsisht shkën ka një orë, me thënë likura, kjo kasnaki, këto qamparat, një shka i thunjë. Për afërsisht shkën një orë për të mbaru, veç prej deles bëhet, prej qeter likurës nuk bëhet. Ka edhe ato kines shka janë prej plastikës, ama ato nuk janë... Ato janë kines, nuk janë originalë. Nuk janë originalë, po. Në përsheku i defi është bërë simboli muzikës tradicionale dhe është trasheguar nga brezi në brez. Edhe pse tani më së shumti janë mërgjimtarët që e blejnë këtë instrument muzikor gjatë sezonit të verës për dasma tradicionale shqiptare, Furkani do të vazhdoj të jep ligjeratat të gjuhës angleze dhe të ruaj e të trashegoj zanatin e ti edhe në gjeneratat pas ti. Edhe pse dikur në Tetovë ka pasur më shumë dyqanet e tila, tani kanë ngelur vetëm 3 dyqanet që prodhojnë instrumente prej druri. Ligji pagës minimale, ku mbetën të papërfshirë veteranët e UÇK-s, ka përplasur Partinë Demokratike të Kosovës dhe Lëvizjen Vetëvendosje. Nga PDK akuzuan VV-n se po mundohet ta degradojë luftën e drejtë të UÇK-s, derisa nga VV shprehen se do t'i përfshijnë veteranët me ligj të veçantë.
Partia Demokratike e Kosovës e ka akuzuar qeverinë e Albin Kurtit se është kundër vlerave të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, ndërsa lëvizja vetëvendosje mohon këtë gjë. Lufta ndërmjet PDK-s dhe VV-s ka të bëjë me ligjin e pagës minimale, pasi jashtë saj mbeten veteranët e UÇK-s. Deputeti PDK-s Hisem Berisha theksoi se partia në pushtet ka mungesë të patriotizmit, pasi sipas tij, shigjetat i drejton ka UÇK-ja. Tani gjithmonë kur është orën pyetje më miratuar ligji i buxhetit, debati më i madh edhe adresa e gjeja shpenzimeve të parasyshme ka qenë bugjeti që është ndërlidhur me veteranët. Këto kanë bënë pothuaj se gjitha partitë që nuk janë pjesë, se kanë në ADN-in e tyre ushtrisë lindore të Kosovës. Prandaj është e turpshme kjo që përmendohen gjithmonë me adresu shigjeta drejt një kategorie të cilën do të duhej i tërë spektri shoqëror, i tërë shoqëria, të gjitha institucionet të tregonin respekt. Por unë mendoj se këta kanë kompleksin e deficitit patriotik dhe tani munduan ta kompenzojnë atë duke u munduar ti anatemojnë, ti degradojnë, ti devalvojnë dhe në sytë opinionit ta krijojnë këtë opinion çfarë kërkoi tash. Se kush janë ta, çfarë kanë bërë. Por kundër këtij deklarimi është shprehur deputeti lëvizjes vetëvendosje Armen Muja. Ai thotë se veteranët meritojnë benefite tjera e jo të futen në pagën minimale. Ai thotë se ndërlidhja e tyre me pagën minimale është tërhequr në kohën e qeverisë Mustafa. Në rrjedhën e gjërave do të gjejmë fillin e kësaj punë. Në vitin 2014, nëse e kujtohet, ka qenë iniciativa ligjore për ligjin për veteranët, mbi cilën ligj që ndon disa benefite për kategoritë e dalura nga lufta, po përsosisht edhe për veteranët. Aty u lidh, farmyre u bo ligji base, ku u lidh pata minimale me beneficionin e veteranëve. Kjo ka qenë në 2014. Mirë po me 30 tjetëtor të vitit 2016, në një marveshje me njësë LDK-s, PDK-s dhe OVL-s, që është organizatet të dalurëve, që profesor veteranët, ishte bërë vonë natën, kuvend, një ditë para vitit 3, kur nuk ishte shumë vëmendin opinionin publik, ishte bërë një marveshje që ajetë të hiqët, përshkak se qeveria Mustafa në atë kohë, kishte një kursim nga fondi uretarë dhe nuktarë, dhe vëmendin kishte ashtu. Edhe e faqe me fshi, kjo ka qenë vërtet. Është bu, nuk e kësëtëna mu hajë një lidhë. Muja ka kërkuar që veteranët të trajtohen me ligjë të veçantë, teksta beson sa aty do t'i marrin benefitet e merituara. Shqipëria ka shtuar masat për të rritur sigurinë dhe pastërtinë në plazhe. Ministria e Turizmit Mirela Kumbaro tha se subjektet që ushtrojnë veprimtarinë si stacion plazhi dhe nuk respektojnë kontratat, do të kenë dëshkime. Ministra e Turizmit Mirela Kumbaro, shoqëruar nga kryetarët e bashkive Durrës e Kavaj, inspektoi nga afër punën në terren sa i përket pastrimit dhe respektimit të subjekteve për sigurinë në plazhe. Kumbaro tha se për të gjitha subjektet që ushtrojnë veprimtarinë si stacion plazhi dhe nuk respektojnë kontratat, ka penalitete. Kemi nisur prishjet e kontratave. Unë e di që kjo është në fakt një masë që po e zbatojmë si vjetë. Sepse kemi futur këtë mas në vendimin e këshillit ministrave dhe do jemi të detyruar të aplikojmë sa herë që nuk ka respektim të kriterit që gjithmonë e më shumë bëhet i detyrueshëm që është prezenca vërtusit. Kumbaro ndale dhe tek operatorët turistik që kryejnë aktivitete me mjete lundruese për qëllime turistike dhe argëtimi. Në momentin që ne filluam dhe që policia kufitare filloi të ndaloj qarkullimin e atyre mjeteve për operator të papajisur me certifikat, kemi një lumë kërkesash, me sa duke duhet përdorim edhe metodat e sekuestrimit, e gjobave, e ndalimit e aktivitetit që të ndërgjegjësohemi që kjo duhet bërë. Sipas Kumbaros, edhe ky vit ka një bum të vërtet turistësh në të gjithë vendin. Kemi një fluks shumë të madh turistësh, 7.5 milion vitin e kaluar, po jemi tashmë deri në fund qershorit 33% më shumë. Dhe po flas vetëm për vizitorët tuaj, nuk po përmend këtu gjithë pushuesit e brendshëm shqiptar, të cilët lëvizin nga një qytet në tjetrin edhe të gjithë e dimë që plazhi i Durrësit është ka më të frekuentuar. Durrësi dhe Kavaja mbajnë numrin më të madh të pushuesve dhe për shkak të shtrirjes lineare të gjerë të plazhit dhe të Rërës. Ministra Kumbaro kërkoi të mos lejohen bizneset që ushtrojnë aktivitetin e stacionit të plazhit të zaptojnë hapësirat publike, pasi ato i përkasin të gjithë qytetarëve dhe janë falas. Vendet veri perëndimore dhe qendrore të Ballkanit dhe Italia e Veriut u goditën nga një valë dytë stuhishme reshje të dendura shiu brenda një jave.
Një 12 vjeçar ka humbur jetën në Novi Sad në Serbi pasi qyteti u godit nga një stuhi që banorët e përshkruen si të paprecedent. Teksa disa vendet e Europës po përjetojnë temperaturat e larta, në verit e Italisë po ndodhe kundërta. Shteti fqinje është përfshirë nga suhit, breshëri i fortë dhe tornado të cilat ka shkaktuar probleme në qarkullim e lëndime tek disa qytetarë. Suhit të reja dhe breshëri i fortë kanë goditur qytetin e Milanos, ndërsa në rajonin e Venetos, breshëri arriti madhësinë e një limoni. Në Treviglio, në rajonin e Bergamos, një makinë me 4 persona u shtyp nga një pemë shkullur nga era. Ata u plagosën në pjesë të ndryshme të trupit dhe u dërguan në spital për të marrë ndihmë mjekësore. Dëmet të rënda pati edhe në zonën e Breshjas, ku dy punëtorë u plagosën pasi u thyen xhamat nga suhia. Ndërsa në rajonin e Lombardisë, zyrtarët atje do t'i kërkojnë qeverisë së kryeministres Giorgia Meloni të shpallë gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Moti i keq ka dëmtuar të mbjellat dhe pritet i kushtoj fermerëve italian disa miliona euro. Fatkeqësit natyrore shuajnë armiqësit mes Turqisë dhe Greqisë. Kjo e fundit ka falendëruar Turqinë për ndihmën, teksa Greqia po lufton me zjarrat e fuqishme që nga e hëna. Tërmeti shkatëruesi shkurtit bashkoi këtë vit dy armiqtë historik të Mesdheut, Ankaran dhe Athinën, pasi Greqia ishte ndër vendet e para që çoi forcat emergjente në Turqi. Por Ankaraja nuk ka vonuar t'i kthejë re son, pasi shteti i fqinj prej ditësh po përballet me zjarre shkatëruese për shkak të temperaturave të larta. Në një postim në rrjetet sociale, kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis ka shprehur mirënjohjen e tij për dërgimin e dy avionëve ushtarak dhe të një helikopteri që do të ndihmojnë autoritetet greke në shuarjen e vatrave aktive të zjarrit. Turqia dhe Greqia, të dyja vende anëtare të NATO-s, kanë pasur mosmarrveshje prej dekadash lidhur me pretendimet territoriale në detin Egje. Pavarësisht rivalitetit mes dy vendeve gjatë viteve të fundit, vendet fqinje kanë traditë që ndihmojnë njëri tjetrin në raste fatkeqësisht natyrore. Athina dhe Ankaraja ndihmuan njëra tjetrën kur u goditën nga tërmetet në vitin 1999. Bombardimet dhe sulmet ajrore ruse ndaj zonave civile të Ukrainës dhe ndaj infrastrukturës për eksportimin e grurit kanë vrarë të paktën 6 persona, përfshirë 2 fëmijë, dhe kanë shkaktuar dëme masive materiale gjatë 24 orëve të fundit. Kanë njoftuar zyrtarët ushtarak dhe rajonal me 22 korrik. Ushtria ruse ka lëshuar 16 raketa lundruese dhe ka kryer mbi 20 sulme ajrore ndaj pozicioneve dhe zonave të banuara ukrainase. Ka bërë të ditur shtabi përgjithshëm i forcave të armatosura të Ukrainës në raportin e ditë të përditshëm. Në rajonin lindor të Donjeckut, ku po zhvillohen luftimet ashpra prej muajsh, bombardimet ruse vran 2 fëmijë. Një djalë 10 vjeçar dhe një vajzë 16 vjeçare në fshatin Druzhba ka njoftuar guvernatori rajonal Pavlo Kirilenko të premten vonë në Telegram. Ushtria ukrainase ka pohuar se janë dëmtuar magazinat e dritrave në Ukrainën jugore, ndërsa janë shkatëruar apo dëmtuar më shumë se 70 ndërtesa të banimit civil dhe objekte të tjera infrastrukturore. Ndërkaq mbrojtja aerore ukrainase ka njoftuar me 22 korrik se ka rrëzuar 5 dron kamikaz të prodhuar nga Irani gjatë natës. Sulmet raketore ruse goditën me 21 korrik portin Ukrainas në detin e zi për të 4 ditë rresh, duke vrarë në flak siloset e drithit në rajonin e Odesës, duke vënë në flak siloset e drithit në rajonin e Odesës dhe duke shkatëruar sasi të mëdha të ushqimit të ruajtur për eksportim. Emira Izraelitu u bashkuan në një marshim nga Tel Avivi në Jerusalem, sërish të shtunën në shenjë proteste, pasi kryeministri Benjamin Netanyahu është zotuar se do të shtypë përpara një projekt ligj që synon të kufizoj autoritetin e gjykatës së lartë. Mira izraelitë që kundërshtojnë reformën gjyqësore të kryeministrit Benjamin Netanyahu marshuan nga Tel Avivi drejt Jerusalemit këtë të shtunë. Presioni mbi qeverinë po rritet për të hequr dorë nga ky projekt ligj që do të kufizonte kompetencat e gjykatës së lartë. Kryeministri Netanyahu thotë se projekt ligji, të cilën parlamenti është planifikuar të votojë të hënën, është i nevojshëm për të balancuar pushtetin ekzekutiv, gjyqësor dhe legjislativ. Duke mbajtur flamuj izraelit, një kolonë gjatë protestuesish u pa në autostradën kryesore për në Jeruzalem, duke bllokuar qarkullimin e automjeteve.
Demonstruesit sfiduan diellin përvolues të verës, lëntingujt e daulleve dhe thirrjeve antiqeveritare. I'm here because I'm protesting. Jam këtu për të protestuar dhe dua të mbroj demokracinë tonë. Qeveria po na vjedh demokracinë dhe njerëzit nuk e duan këtë projekt ligj. Nuk jam optimiste se do të bëjmë ndonjë ndryshim të madh, por na duhet të bëjmë diçka. Ndryshimet e planifikuara në sistemin gjyqësor kanë dëmtuar ekonominë në vend dhe kanë shqetësuar aleatin kryesor Washingtonin, i cili ka kërkuar Netanyahu, i cili po gjykohet për akuzat për korrupsion që ai mohon, të kërkojë konsensus mbi reformën gjyqësore. Për shkak të temperaturave të larta, turistët në Kroaci praktikojnë zhytje në thellësi të detit Adriatik. Pos për turistët, zhytja po bëhet sport gjithnjë e më i preferuar për kroatët. Për t'i shpëtuar temperaturave të larta në Kroaci, turistët dhe vendasit po praktikojnë zhytje në thellësi të detit Adriatik. Një sport që po bëhet gjithnjë e më shumë mjafti preferuar. Turistët që hipën në një varkë të vogël pranë ishullit Vir u shprehën të lumtur për këtë eksperiencë. Ne u zhytëm në det pardje, ishte vërtet bukur dhe relaksuese, kështu vendosëm ta bëjmë përsëri sot. Dario Duic, pronari një qendre zhytjeje, thotë se ky sport po praktikohet shumë kohë të fundit, për shkak edhe të vapës. Sporti zhytjes është bërë mjaft popullor jo vetëm në Kroaci, por edhe në botë, sidomos në këtë motë të nxehtë kur njerëzit vinë këtu për të freskuar. Kroacia, ashtu si edhe shumë vende të tjera në jug të Europës, është prekur nga një valë të nxehtit, me temperatura që kanë shkuar në mbi 35 gradë Celsius për ditë të tëra. Prizreni ka bërë të gjitha përgatitjet për të pritur edicionin e 22 të festivalit ndërkombëtar të filmit dokumentar dhe atit të shkurtër DokuFest. Veton Nurkollari, drejtori artistik i DokuFest, tha se këtë vit ka një rritje për 22% të filmave që kanë aplikuar nga 111 vende të botës. Jam bërë pothuaj të gjitha përgatitjet për edicionin e 22 të festivalit ndërkombëtar të filmit dokumentar dhe të shkurtër DokuFest. Ky festival që mbahet çdo vit në Prizren do të nisë edicionin e radhës më 4 dhe do të zgjasë deri më 12 gusht. Shpesoj që edhe shikusit edhe vizitor të festivalit jenë të knashur, aq sa jemi natë knashur. Këtë vit ka një rritje prej 22% të filmave që kanë aplikuar nga 111 vende të botës. 3481 filmave prej të cilave i kemi përzgjedh dikur 230 film. Gjatë festivalit në 10 kinema kryesisht të hapura në Prizren do të shfaqen 104 filma në 8 kategori konkurruese. Edhe një nga legendat më të mëdha të muzikës punk dhe elektronik është Peaches, që do të vi për herë të parë në Kosovë, që ka me hap festivalin me 4 gusht. Risi në këtë edicion të DokuFestit do të ketë më shumë në kuadër të DokuNights, ku do të performojnë mbi 30 artist nga gjithë bota. DokuFest çdo vit mbledh edhe shumë shikues dhe ardhashës nga gjithë bota. Në fund i kujtojmë titujt e ditës. Një veturë tipit Audi u doq në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme. Fillimisht u raportua se vetura në fjalë ishte zëvendës kryeministrit Artan Grubi, por vet ky i fundit përmes një shkrimi në rrjetet sociale tha se vetura e djegur është e shokut të tij dhe se e gjithë ngjarja ka ndodhur për shkak të profesionit që ushtron ai. Grubi i quajt i qyqar sulmet ndaj tij. Nesër, presidenti i shtetit Stevo Pendarovski do të zhvilloj vizitë zyrtare në Shqipëri, me ftesë të presidentit Bajram Begaj. Pendarovski do të vizitoj bashkinë e Pustecit dhe të Pogradecit. Ligji pagës minimale ku mbeten të papërfshirë veteranët e UÇK-s, përplasi Partinë Demokratike të Kosovës dhe lëvizjen vetëvendosje. Nga PDK akuzuan VV-n se po mundohet ta degradoj luftën e drejtë të UÇK-s, derisa vetëvendosja shprehen se do të përfshin veteranët me ligj të veçantë. Bombardime dhe sulmet ajrore ruse ndaj zonave civile të Ukrainës dhe ndaj infrastrukturës për eksportin e grurit kanë vrarë të paktën 6 persona përfshirë 2 fëmijë dhe kanë shkaktuar dëme masive materiale gjatë 24 orëve të fundit, kanë njoftuar zyrtarët ushtarak. Të mbaron lajmet, mirupafshim.